Kandidati për kryeminist në radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, Bedri Hamza, ka thënë se nuk ka vija të kuqe për ndonjë koalicion të mundshëm me lëvizjen vetëvendosje, por ka theksuar se koalicioni preferuar për të është me Lindjen Demokratike të Kosovës. Koalicioni me lëvizjen vetëvendosje në situatën kur PDK-ja ka kryeministrin për mua koalicioni preferuar për shkak të programit dhe koncepteve politike, janë partitë opozitare. Lidhja Demokratike të Kosovës me vendosje vija të kuqe nuk është e shëndetshme, tha Hamza. Të gjitha partitë të Kosovës, partiti votojnë qytetarët të Kosovës, nuk janë prej atyre që thonë, vetëm ata që votojnë PDK janë të mirë. E them që ka njerëz të mirë edhe në PDK, edhe në LDK, edhe në LVV, dhe në partitë tjera, nuk janë prej atyre që nëse je me mua je i mirë e nëse nuk je me mua je i keq, shtoi ai. Gjatë kësaj interviste i ka adresuar kritika drejt qeverisë Kurti. Hamza shprehu shqetësimin se vitet e fundit nuk ka pasur ndonjë progres domethënës në dialog dhe në disa segmente është vërejtur regres. Viteve të fundit nuk është që ka pasur ndonjë progres, domethënë në dialog, nuk thash që nuk ka asnjë arritje, po progres domethënës, përkundrazi në segmente të caktuar kemi lëvizur në regres, si shtet duhet të sillemi të përgjegjshëm me vedi që dialogu nuk është proces populist, që shumë ta jep hapësirën me konvertu në vot, nëse dëshiron me qenë korrekt me interesin e shtetit, për mua prioritetet janë të qarta, interesi i shtetit, partitë politike dhe pastaj individet brenda partive, potencoi Hamza.